Jemi sot tek first conditional te kushtori i parë. Pra tham që te zero conditional ishte fjalë për fjalë me shqipen. Edhe këtu nuk është se do ketë një ndryshim fort të madh, por dallimi që të bëhet midis first conditional dhe second conditional është ky çfarë për të kapur pak ndryshimin që kur të përdoret first dhe kur të përdoret second. Gjëja kryesore që nuk do harroni nga përdorimi i first conditional është që përdoret për një situatë reale. Nëse harroni këtë, atëherë i bie që nuk keni kuptuar asgjë nga kushtori. Pra, ç'do të thotë një situatë reale? Mos u ngatroni nga fjalët, pra nuk do të thotë që 100% e sigurt që do të ndodh, sepse ndryshe nuk do të quaj kushtor. Por kushti është më së mundshëm për tu plotësuar. Por çfarë përqindje? 50%, 60% e tjerë. Nuk është imagjinar, është më së mundshëm. Tu kemi të bëjmë pra te first conditional me një kushtor, me një kusht të mundshëm mëse real. Si formohet dhe kush e tregon realitetin te kushtori i një, te first conditional? E tregon present simple, që ne kemi thënë përdoret për fakte dhe zakone, dhe e tregon will, që ne kemi thënë për siguri personale, për vendimet e marra në qast. Pra, është kombinimi i present simple dhe will që e bën first conditional të përdoret për kushte reale, që kanë mëse, një mundësi mëse të mirë për të plotësuar. Pra, gjë e parë që nuk do harroni në first conditional, bëhet fjalë për një kusht mëse real. Realiteti shpret nga present simple dhe nga will. Sigurisht, if-in dhe kemi të gjithë conditional, present simple pjesë e parë, tek will, dhe në fund infinitiv. Si që dihet, will i është gjysëndim se modali, do gjithmonë infinitiv. Nëse do nisë fjalia me if në fillim dhe will është pjesë e dytë, atëherë, para se të filloj will i, kemi një presje. Ka raste kur will i qëndron në fillim të fjalisë dhe if i kalon në pjesën e dytë, nuk ka asnjë lloj ndryshimi nga ana kuptimore, vetëm në tri të shkrim nuk do ketë presje në mes, pa kur del willi në fillim, nuk kam presje në mes. Shikon pak shembujt. If I go to Austria next week, I'll let you know. Pra kemi if plus present simple që është go, dhe pjesë e dytë vëm presje në fillimish, pasaj pjesë e dytë kemi will plus infinitivin let. Pra, nëse do shkoj në Austri, vën tjetër, do të njoftoj. Marim një kontekst, pa, në punë në kanë thëllim që nëse ju të mbaroni projektin këtë të premte, dhjetë se do nisemi për në Austri. Atër, e gjithë situata varet nëse ne do e mbyllim projektin e pjo. A është e mundur, sigurisht që është e mundur, po ekziston mundësia dhe që të mos e mbyllim. Po a është reale apo imagjinare? Sigurisht që është reale, sepse projekti jo do mbaroj të premte, do mbaroj të shtunën apo të dielën. Pra, me qenë se është situatë mëse kusht mëse real, atëherë i bie që të përdoret first conditional. Pra, nëse do shkoj në Austri javën tjetër, do të njoftoj. Ky është kushti nëse do të plotësohet nga puna ime, por ta dish që nëse plotësohet ky kusht, që ne mbarojmë projektin dhe shkojmë në Austri, ta kesh të sigur që unë do të njoftoj, pra I will let you know, nuk është kushti, për është pasojat nëse plotësohet kushti. Dhe kjo është me will. Fjali e dytë, if you don't find a job, where will you stay? Kemi if, plus present simple që është don't find, presje në mes dhe pasaj është will, plus infinitivi stay. Pra nëse nuk gjenë punë, ku të qëndrosh? Për një person për shembull që shkon në emigracion. Ka para me vete për të qëndruar, le të themi, për akomodim dhe për ushqim për gati 3 muaj. Por nëse gjatë kësaj periudhe ti nuk do arrish të gjesh dot punë, ku të qëndrosh? A është reale? Sigurisht që është reale, sepse je në një vend të huaj, me dokumenta apo pa dokumenta nuk e dihet, pra ekziston një mundësi fare e mirë që të mos gjesh punë gjatë këtyre 3 muajve. Nëse do ndodhte kjo, çfarë do të bësh, ku do të qëndrosh? Pra nuk mund të përdoret një conditional tjetër që do e marrim pak më vonë, por do i përshtatej first conditional. I will live in Tirana if I find a job. Do jetoj në Tiranë nëse gjej punë. Siç e shikoni, është willi që kalon në fillim të fjalis, if kalon në pjesën e dytë, nuk ka presje në mes. Nga ana kuptimore është totalisht një gjë, nëse kthejm if I find a job, I will live in Tirana. Është pak a shumë një taj situatë me këtë që dhamë të fjalia e dytë, vetëm se këtu është nga një rreth për në Tiranë.